Unë jam ajo e cila po flas me referencat e një agjencie shtetnore. A shkojmë te inflacioni shtu? Cila është e zyrës e kryeministrit. A shkojmë te inflacioni shtu? Nëse keni mundësi? Klikoni inflacionin. Klikoni këtu, ju lutëm. Edhe... Këtu jemi. Dushimet mujor dhe vjetore të qmime si pas... Nëse kemi mundësi, nëse keni mundësi me kursor, me ngrit, do më thonë me shku lartë, kjo është agjencia statistikave, kjo nuk është edhe pak, ndalën e ju lutëm, kjo është agjencia statistikave, nuk është faqja e lidhjes demokratike të Kosovës. A ka mundësi edhe pak ma foshtë? Nëse e pat, mujnë shtator, nëse zgaboj ke inflacionit 0.2%. Mujnë shtator. A ka mundësi të shkojmë, dhe me thamë... Në vizën i nanën e kundër tonë. Dhe gjani, edhe ndaleni këto. Mujnë shtator, inflacioni ketë 0.2%. Nuk i ka 2 dit që Ministri Murati e bën një postim për inflacionin 0.2%. A keni po anajher postim të Ministrit Murati në mujnë e 6, kër inflacioni ka qenë 14.1%. A keni po? A keni po postim të Ministrit Murati në mujnë e 7 të 2022-tës, kër inflacioni ka qenë 14.2%. Të po krasin si pas agjensis, kjo është e qeveris. Kjo është e agjensis. Kjo është e agjensis. A e merë për i krit mujve, edhe e zgjedh një muj, ku inflacioni është 0.2% dhe fletë për ta. Nuk folet ashtu. Unë jam ajo që po flasë me statistika, po flasë me dhonat e agjensis e statistikave të Kosovës. Zoti Murati, që po banë, po e merë një muj, ku e ka inflacionin atje 0.2%, po a i po haranë që kjo ngritja qmimeve që ka ndodhë 2021, në 3.4%, ngritja qmimeve 2022, në 11.6%, ngritja qmimeve 4.9% 2023, në kumulativ, bojnë 22%. Qka do të thotë? Në përgjësi, qmimet, mesatarja e qmimeve të gjitha produkteve, dhe me thonë është rritë, me 22%, mirë po prapë ta kemi të qartë shporta, bazë dhe konsumit, vaj, buka, sheqeri, orizi, mili, kripa, drut, energjia elektrike, janë rritë me mbi 50%, energjia elektrike është rritë 100%. Edhe këto janë produktet që përbojnë konsumin për një familje e cila jeton, do më thonë, mesatare dhe nën mesatare në Kosovë, që është pjesa ma e madhe familjeve. Kështu që unë me të vërtet nuk shë, po mendoj, në këtë rast, unë e shë shumë arsye dhe kësha pas dëshirë që me u përbal qoftë me zëvendës kryeministrin Bislimi, qoftë me ministrin Murati, me këndo qoftë, mirë po ajo qëfar unë po e bëjt demantin sot, është jo përmes shifrave të lidhjes demokratike, se si kur ajt kish publiku shifra, dhe unë në anën tjetër, pa referenca, ose lidhja demokratiket, kishte publiku shifra pa referenca, kish pas nevoj që me u përbal në studio, po mungesa e ti, une nuk mendoj që po le hapsir këtu për vërtetësi, sepse ja ku i keni dhonat, i keni prej agjensisë të statistikave të Kosovës. Që shikondrëni shtesat e fmive dhe të lehonave për kësaj qeverie? Prap shtesat e fmive, dhe me thonë, kanë qenë 10 euro, respektivisht 20 euro për fmit 0 deri në 2 vjetë. Në raport me herat në qeverit e kalume që s'ka pas... Komunat ka 500 për euro. Dhe, do me thonë, konsideroj, prap po e lidhë me inflacionin, sepse nuk muj, asë një shifër në ekonomi, nuk muj me e full pa e përmend inflacionin, sepse ajo ndikonë. Vetëm në qmimin e qumshtit, sa ka ndiku inflacioni, asësit, dhe më thonë për një artikull dë vetëm, që është një artikull që fmit e konsumojnë shome, që po ta marë këtu qumshti, që ato shtesat e fmive nuk e mbulojnë inflacionin e qumshtit. Shtesat e nona vjen relativisht solide. E pe, 440.000 gra i kemi ju aktive në tregun e punës. Është mirë, nuk po e them që sepse është e mirë pritur në një gjendje që fare kemi socioekonomike, gjithë ndim që japet nga shteti është e mirë pritur për se cilin familje, dhe nuk mund me i thonë një nane që është gabim që ti po i merë, mirë po, unë e konsideroj që me politika aktive, nana ti ndimojme dhe ma shumë se sa me skemat e tila. Nanave në këtë mandat u është përmtu që kanë me undërtu 160 qerdhe, ku ato kanë me mujtë me ilonë fmitë e tyre gjatë ditës dhe me qenë aktive në tregun e punës,
edhe me e pas një pagë rreth 500-600 euro. Edhe ato me e pas edhe një vlerësim më të madh për veten, sesa